Falenderojmë Perëndin shumë për të gjithë vëllezërit kudo që jeni. Zotit ju bekojë kudo që t'jeni vëllezër dhe motra në të gjithë botën që jemi të shpërndar. Të mbajmë Krishtin vëllezër dhe motra dhe të përparojmë me Krishtin në jetën tonë. Duke qenë të mbushur me frymën e shenjtë dhe duke u munduar çdo herë që të kryejmë dhe të ecim në fjalën e Perëndisë. Sepse nga kjo dukemi se e duam Perëndin, nëse zbatojmë urdhërimet e tij. Urdhërimet e tij është fjala e tij. Lavdia me të Zotit. Me hirin e Perëndisë do të lexojmë sonte nga Ëngjilli sipas Gjonit në kapitullin 21, do të lexojmë pak paragrafe nga 12-ta deri tek 19-ta, domethënë 12 deri tek 19-ta, mirë e thash. Me hirin e Zotit, është kapitulli 21, Ëngjilli sipas Gjonit, kapitulli 21, paragrafi 12. Pra Gjoni, kapitulli 21, paragrafi 12. Jezusi u tha atyre, e janë të hani mëngjes, por asnjë nga dishepujt nuk guxon të ta pyeste kush je, duke ditur se ishte Zoti. Atëherë Jezusi mori bukë dhe u adha atyre, po kështu edhe peshkun. Kjo ishte e treta herë që Jezusi u shfaq dishepujve të vet mbasi ishte i ringjallur së vdekuri. Mbasi kishin ngren, Jezusi i tha Simon Pietrit, Simon nga Jona, a me do ti mua me shumë se këta? Ju përgjigj, po Zot, ti e di se unë të dua. Jezusi i tha, kulloti qengjat e mi. Përsëri e pyeti për të dytën herë, Simon nga Jona, a me do ti mua? Ju përgjigj, po Zot, ti e di se unë të dua. Jezusi i tha, ki kujdes për delet e mia. E pyeti për të tretën herë, Simon nga Jona, a me do ti mua? Pietri u trishtua pse e pyeti për të tretën herë, a me do ti mua? Dhe ju përgjigj, Zot, ti di çdo gjë, ti e di se unë të dua. Jezusi i tha, kulloti delet e mia. Në të vërtet, po të them, se kur ti ishe i ri, e ngjeshje vetë vetën, dhe shkoj ku të doje, por kur të jesh plak, do t'i shtrish duart dhe dikush tjetër do të ngjesh e do të çoj atje ku ti nuk do të doje. Amin fjalës së Zotit. Falenderojmë Perëndin për fjalën e tij. Vëllezër dhe motra, është momenti ku Jezu Krishti është i ringjallur, është momenti që u shfaqet për herë të tretë dishepujve të tij, për herë të tretë flasim pasi u ringjalli Jezu Krishti është i ringjallur dhe sot vëllezër dhe motra dhe në jetë të jetëve. Është i ringjallur që nuk shef më vdekje me sy. Sikur edhe nga mësimi që na ka bërë vëlla Andoni, edhe të tjerë janë ringjallur, por jo sikur u ringjall Jezu Krishti që të ringjallet për nëpërjetësi. Ashtu si kurse ne presim ringjallin, ashtu ringjall Krishti i pari. Prandaj është fryti i parë Krishti, që është ringjall. Të tjere që ringjallin, si kur ishte Lazari, për shembull, e vdiqë për sëri. Apo i vese Nainit, i biri, e jetoj dhe vdiqë për sëri. Të tjere thotë fjala Perëndisë të Ëngjilli si pas Mateot, do të lexoj këtë, ta shofim. Ani që mesojës nga fryma Zotit është këtë që më djenë, për të themë. Këtë fjallë e Perëndisë në fund të Mateot, bile në paragrafin, në kapitullin e parafundit të Mateot, kapitullin 27, thotë, paragrafin 51, 27-51 Mateot, flasin për ringjallin tani. Dhe ja, veli tempullit të ushqyë në dy pjesë, është momenti kur u krizua Krishti dhe vdiqë. Dhe kur u qa perdja tempullit, thot, u qa nga maja deri në fund. Perdja tempullit ishte ajo që ndante të shenjtat me shumë të shenjtat. Toka u drodh dhe shkëmbin të qanë, varret u hapen dhe shumë trupat të shenjtërve që flinin o ringjallin. Dhe të dal nga varret në bas ringjallis e Jezusit, pra në bas ringjallis e Jezusit, dolen nga varret dhe hynë në qytetin e shenjt dhe ju shfaqen shumë kujtë. Lavdi e emrit të Zotit. U futën në Jeruzalemin, dhe më thënë, hynë në qytetin e shenjt dhe ju shfaqen shumë kujt.
Këto nuk e ditë është tani nëse janë nga këto që e, dhe të rinjallën për sëri, apo jo, bile, që ose ashtu në fund, kur të mbarojmë, le ta diskutojmë pak këtë çështje nëse doni, se për herë parë po e bëj këtë pyetje dhe vetes. Me pak fjalë, që të mos largohemi nga tema që ishim, Jezu Krishti për herë të tretë i u shfaq dishepujve të tij. Ishte momenti kur Pietri thot fjala Perëndis tek paragrafi i dytë tek Ungjilli i Gjonit që lexuam në kapitullin 21. Pietri e Simon Pietri bile thot, fëmaj i quajtur Binjaku, Natanaeli nga Kana Galiles, të vitë e Zebedeu dhe dy të tjerë nga dishepujt e tij ishin bashkë. Ishin bashkë pra 7 veta. Dhe Simon Pietri u tha po shkoj të peshkoj. Dhe sigur se ishin bashkë që të 7, e, nga që e tha Pietri, Pietri ishte një ndër të paret, dhe më thënë që merte guximin të bënte një veprim, ose më pëlqen Pietri në shumë pozicione që e shohim tek fjala Perëndis, apostulli Pietri më pëlqen jashtë mase. Kur i bëri, zotën fale që e thëmë pëlqen, por mënyra se si vepronte doja të ngjaja me pak fjalë për disa gjëra, për gjërat pozitive bil të pakën. E, i thot, kush, kur pyeti Jezu Krishti se çfarë thënë njerëzit për mua se jam, disa i thanje thënë se je Elia, disa se je Jeremia, disa të tjerë thënë se je njën nga profetet, e? Kërse apostulli Pjetër tha, ti je biri Perëndis të gjallë. Pra, e bukur është kjo, një zbules nga Perëndia. Dhe këtë ta shfaqi Perëndia, tha, nuk ta shfaqi as mishi dhe as ati. Gjerat të tila, dhe më thëmë, na pëlqejnë, na duham që t'ju ngjajnë. Ose atë që bëri Pietri, që ishte me të vërtet dhe që ka shumë e mrekullueshme, që nuk e bëri as kërkush, as një njeri, bi faqet dhe që të ecim bi uj. Dhe të thuash, Pietri e bëri dhe Pietri vlezër dhe motra. Në momentin kur e pa Jezu Krishtin duke ecur mbi dallkët e detit, u trembën, kujtuan se është një fantazm, po lundronin gjithë natën dhe nuk ecste varka që kishin në ujë, të cilët ishin të detyruar nga Jezu Krishti, në një farë mënyrë detyroi Krishti që të hynë dhe dalin në anë tjetër të Gjenisaretit në anë tjetër. Dhe në atë moment kur e pa Jezusin duke ardhur në rrojën e katërt të natës, ju tha që u trembën, dhe më thënë, ju tha e Jezusi, mos u trembni se unë jam, nëse je ti pra që po ecin mbi dallkë të ujit, mbi ujin, me urdhëro që të vijë dhe unë të ecin mbi dallkë, mbi ujin. Dhe vëllezër dhe motra, doli Pietri dhe eci në ujë, mbi ujë, një gjë që se ka bërë njëri, mbi tokë të. Eci mbi ujë. Nuk ka rëndësi tani se si, pastaj largoj shikimin nga Jezusi dhe u fundos, por dhe më thënë, gjërat e tila janë që atë guximin frumëror që bënd të Pietri, dua që t'i ngjaja, dhe të thoja. Dhe duke parë Pietrin, besoj unë të shi të gjithë të tjere që ishin me te, deri sa tha Pietri po shkoj të peshkoj, i tha në dhe ato duke ditur pak a shumë për Pietrin se është, që të themi frumëror, do të vime dhe ne që këmë të peshkojmë së bashkë. Dhe vërteta është se nuk është mëkat që shkoshet peshkosh. Unis Pietri, unis e në dhadhët që në peshkojnë. Një punë me të cilën në ushqe e shi njështë kjo. Por e vërteta është, vëlezër dhe motra, vërtetohet si ishte një veprim i gabuar i Pietri, bashkë me gjashtë të tjire që vajten, pra arsye se në fjallën e Zotit na thot se si Jezu Krishti i kishte urdhëruar që të lexojmë pak tek veprat e apostullëve në kapitullin e parë, paragrafi 3 dhe 4. Atyre, pra Jezusi, pasi pati vuajtur, ju paraqit i ngjallur në shumë prova bindëse, duke u parë prej tyre për 40 ditë dhe duke folur për gjërat e mbretërisë të Perëndisë. Pra në kohën që ishte ringjallur Jezu Krishti, dhe duke u gjendur bashkë me ta, ju urdhëroi ata që të mos largoheshin nga Jeruzalemi, por të prisnin premtimin e atit, që tha ai e keni dëgjuar nga unë, se gjoni pakzoj me ujë, por ju do të pakzoheni me frymën e shejtë mbas jo shumë ditësh. Pra, urdhëri i Jezu Krishtit për dishepujt e tij ishte që të mos largoheshin nga Jeruzalemi, mos verin për të peshkuar, si për unis Pietri me dishepujt e tjerë. Dhe këto u larguan
vajtën për të shkuar. Dhe shpesh herë dhe ne njëtën tonë, mendojmë se diçka është më e rëndësishme nga ajo që na ka thënë Zoti dhe largohemi dhe bëjmë atë që mendojmë ne. Dhe sigurisht që korrim atë që mbjellim pastaj. Sa herë jemi dështuar njëtën tonë, vëllezër dhe motra, kemi parë diçka që nuk na eci mirë në jetë, e kuptuam se nuk ishte nga Zoti. E kjo është pra, si që thotë tu që ju ndodhi dhe këtyre. Vajtën për peshku, peshku në gjithë natën dhe nuk zunë asë një peshkë. Ma jemi specialista, jemi profesionista për peshkuar, se po të shkojë, unë nuk dije, unë kur s'kam ka peshkë. Por ato ishin njerëz që dinin peshkurin, ishin specialista për çështë dhe nuk kapen asë një peshkë. Dhe vëllezër dhe motra, kur të largohemi nga vullneti i Zotit, nuk do të shohim mbarësi jetë. Zotit na mëshiroj që të qëndrëm në vullnetin e Perëndis, të kemi krishterimin e Perëndis dhe jo fishkullimin e Perëndis në jetën tonë. Shkon ai tjetri, thot, do jam në moshë për të martuar, po kërkoj në kish dhe nuk po gjej një nuse, që ose është djalë, dhe shkon dhe bashkohet me një vajzë që nuk është nga populli Perëndis. Çfarë bekimit mund të presim, vëllezër dhe motra? Nëse bajmë diçka tjetër nga që na thot fjala Perëndis. Cila është ajo që thot fjala Perëndis për këtë çështje? Fjala e Zotit thot, mos u futin në një zgjedh me jo besimtarët, me ato që nuk besojnë. Si mund të futemi në një zgjedh me ato që nuk besojnë? Të shkosh të martohesh me një që nuk është nga populli Perëndis për shembull. Çfarë bekimi do të shohim në jetë? Shumë njerëz thonë do të shkoj, do ta gjej vajzën jashtë ose një vajzë martohet me një djalë jashtë dhe të presim bekimin e Zotit sepse do të shpëtohet vajza apo do të shpëtohet djali. Vëllezër dhe motra, më e mundshme është që ai që është në besim të largohet nga besimi, se sa ai që nuk ishte në besim të vijë në besim. Më e mundshme është kjo. Zoti të na mëshiroj. Ose të shoshë të bësh një punë me një që nuk është besimtar dhe të bësh të punosh për gjysmën e për shembull, sikur i themi ne. Nuk është detyruar Perëndia të bekojë punën tënde që je i Perëndis me një tjetër që është gjithnjë në mëkat, që shon gjithë ditën. Prandaj të kemi kujdes vëllezër dhe motra, mos i largohemi asaj që na thot Zoti. Në emër të Krishtit të na japë forcën e fundit të shenjtë, të na japë detyri, të na japë dallim në mënyrë që të bëjmë atë që thot Zoti. Të mos bashkohemi me ato që nuk janë të Zotit që të bëjmë punën me ta. Sigurisht në jetë jemi me njerëz dhe të shkojmë punë, ka njerëz besimtar, ka njerëz jo besimtar, mund punojmë në për firma, mund punojmë në për punë të mëdha, ku ka shumë njerëz, normalisht dhe të marrim ditën e punës tonë dhe bekon Zoti mundin tonë. Por për gjërat që janë serioze, për gjërat e tjera, mos t'i largohemi nga ajo që na thot fjala e Zotit. Nëse gjete otoni, ma thuaj atë pjesën. Nëse gjete. Okej. Në fund pasi të mbarojmë do ta shohim se do ta gjejmë me hir Zotit dhe do ta diskutojmë para atë çështën e saj. Përfundimisht vëllezër dhe motra peshkuan gjithë natën dhe nuk kapën asgjë. Pra kur largohemi nga Zotit është e vështirë ta kemi bekimin e Perëndis. Bile jo është e vështirë, por nuk bëhet që ta kemi bekimin e Perëndis. Sepse fjala e Perëndis është po dhe amen. Në momentin që po dilim tani nga dështimi i tyre, do të thënim, nga deti, që nuk zunë asë një peshki, ishte dështimi i tyre, pa pritur dhe gjua një zemë bret detit. Qëfar surpriza nga bën Zoti, vëlezër, s'na ka lënë dhe s'ka për t'na lënë kur Perëndia. Sikur djalin për plank prishes, që e priste jati që të kthehej, Krishti i priste në bret detit. Dhe qëfar kishte bërë Zoti, kishte ndez zjarë, kishte vënë edhe peshk të piqen të, po përgatiti që ti ushqente. Dhe Zotë gjithmonë na përgatit ushqimin e ti. Gjithmonë, po të duam, kemi ushqim frumëror të marrë nga Zotë. Sepse për njeriu nuk detroje vetëm me bukë, por me gjithdo fjalë që dhe nga goja Perëndis. Dhe sidomos sot, në këto ditë, që teknologjia ka rritur, këtu ku ka rritur, për ne nuk e dim se asë ku ka fillimin dhe asë ku ka fundin kjo punë, por gjithse cili ka mundësi pra që të ushqehet nga ana frymërore. Ndez i fut në telefon predikime,
imne, tonë, ja, si qemi tani në teknologi, jemi në Zoom që përflasim, që shifemi me njëre i tjetën në përmjet ekranit, si shifemi, pra mundesh që ta marrë shushtimin të në fëmëror vla dhe motër me sedat. Mos të thoje kush se jam i vetëm, nuk bëhet, nuk kthehet, ushqimin fërmëror, zoti vëllezër dhe motër është kudo i pranishëm. Sigurisht ka dhe vëllezër të cilët me të vërtet nuk kanë kisha, jetojnë në vendet të larguara, në vendet të distancuara dhe më thënë nga kishat që janë kisha tona që nga ka dhe në zoti, por pranin me përëndin nuk mundet të ndërpres as kërkush nëse dikush dënë të ketë pranin me zotit, që të bëjë vullnetin e përëndis. Fjala përëndis është në duartë të gjithë njërzvet, bile si që thëtë tek Mateu, në fund, kjo ungjilli përëndis dhëtë përdikohet, pastaj dhëtë vje fundi, në të gjithë botën dhëtë përdikohet. Dhe sot është dita që kjo ungjilli përëndis është në të gjithë faqen e dhellë, ku do ka vajtër ungjilli Jezu Krishtit. Të gjithë e din për ungjillin Jezu Krishtit. Kush dënë të ushqehet, ka për të ushqyrë, me hirtë përëndis. Ne sigurisht, unë për shembull të paktën që jetoj këtu në Athinë, me hirin e Zotit kemi ushqim frymëror me bollek, me kisha dhe me gjitha gjëra. Lavdia me Zotit dhe falenderoj Zotin për këtë shpeshherë. Edhe në Shqipëri ka bërë Zotit hirë dhe ka kisha në Shqipëri. Kush dënë të shkojë në kishë e ka mundësinë, jepet mundësia. Ka në disa pika të Shqipërisë kisha, ka vëllezër dhe motra, lavdi emrit të Zotit, dhe Zotit t'i bekojë dhe t'i shtojë edhe në Shqipëri. Dhe në momentin që po kthehen, pra që dalin, presin atje, shohin Jezusin që flet nga larg, djema keni gjë për të ngrënë. Kur largohesh nga vullneti i Perëndis, nuk ke çfarë t'i japësh kujt vëllezër dhe motra. Nga që u larguan nga ajo që donte Zoti, të gjithë i thonë, "S'kemi." Peshkuan gjithnatën dhe s'kishin asnjë peshk që ta jepnin. Dhe kur nuk jemi në vullnetin e Zotit, jemi si një nga ana frymërore, domethënë jemi plotësisht të boshuar, s'kemi çfarë të japim. Nuk kemi, thanë ato. Peshkuam gjithnatën dhe nuk zum asgjë. Dhe ju thotë Jezusi, hidhni rrjetën e të djathtë dhe do të zini. E hodhën rrjetën e të djathtë dhe mbushën 153 peshqit, fjala e Perëndis. Edhe një herë tjetër, ishte hera e dytë që u ndodhi kjo, për punë që t'ju thoshte Zotit të hedhin rrjetat. Një herë tjetër ishte Jezusi që donte t'ju fliste turmave, ishte fillimi për apostullin Pjetër, dhe më thënë për Simonin atëhere, Simonin dhe Jonas, dhe ishte afër bregut që vë pastron të rrjetat Pjetri, bashkë me tjerë sigurisht, por Jezus i shkoj tek varka e Pjetrit, tek ania e Pjetrit, si ta themi, tek ania e peshkimit që kishte. Dhe që t'i ufliste turmave, kishte nevoj për varkën e Pjetrit, vëllezër dhe motra. Që t'i uflasin njerëzve, ka nevoj për ty dhe për mua, Zotit. Prandaj duhet të flasim për emrin e Zotit. Sepse kush më dëshmon mua për para njerëzve, dhe të dëshmoj edhe unë për para atit tim përëndi dhe për para engjive të ti të shenjë, thot fjala Zotit. Dhe Pjetri sigurisht ja la varkën, foli nga varka Pjetrit, nuk ishte kapë dhatë në asnjë peshk, po pastron të rjetat, pasi i foli turmave, i thot Jezusi, Pjetër futë anijen pak më thellë dhe hidhi rjetat, thot për zën peshk. Thot për në gjithë natën nuk kapim, tani ditën do kapim, por me qenë se po thua ti o Zot, do t'i hedhi rjetat. Dhe umbush ania e Pjetrit, dhe umbush edhe Jakobit dhe e Gjonit, vëllezër dhe motra, që nuk po, dhe më thënë, kërkuan ndim që të nxirrin peshën për jashtë atëhere. Sepse kur bëjmë atë që na thot Zoti, na jep Zoti fryt. Na jep Zoti, dhe më thënë, bekimin frymëror, lavdi emrit të Zotit. Kur e bën diçka vëllezër dhe motra, që na tha Zoti dhe nuk u gëzuam. Kur e bëm vullnetin e Perëndis në jetën tonë dhe nuk u gëzuam. Sa herë më dëndsojnë Zotit të bëjë diçka për veprën e Perëndis, marrë gëzim jashtë masë, vëllezër dhe motra. Bekohem kaq shumë, sa që nuk di çfarë të them. Dhe besoj se gjithë e kemi përjetu këte. Kur bëjmë atë që na thot Zoti. Pra ishte hera e dytë kjo, që i thot hidhje rjetat dhe zonë peshkun si që zonë. Dhe momentin që zonë peshkun, momentin që po ktheheshin për në breg,
Gjoni e kuptoj se është Jezusi. Dhe tha Pietrit, është Jezusi, tha. Dhe Pietrit thot ishte i zhveshur dhe unë zitua që të vishet dhe unë zitua nuk priti që të dalë me varkë për në brek për tek Jezusi, por u fut not. Ishte rreth sa kubit, ishte thot fjala Zotit 100 kubit. 100 kubit janë 50 metra larg brekut. E ja futi 50 metra not, vrap për dalë dhe shkoi përpara të tjerëve. Por më bën përshtypje se thot ishte i zhveshur dhe u vesh për të shkuar tek Krishti. Nuk mund shkuem tek Krishti të zhveshur. Qoftë edhe me rrobat që vishemi, kur qëndrojmë përpara Zotit, nuk mund vishemi do si do, vëllezër dhe motra. Më kujtohet një herë në verën e kaluar, në burrat përgjithsisht ose bile pak kanë për veten time kur bën nxeht dhe këto na thënë bën nxeht, mbajmë në për shtëpi, domethënë brenda në shtëpi mbajmë pakën në për shtëpi, mbajmë pantollona të shkurt deri këtu ke gjuri pak a shumë mbajon. Edhe një ditë erdhi, doja shkova për të lutur dhe isha në pantollona të shkurta. Dhe sa ku ula në gjunjë që lutesha, sikur të më thoshte Zoti, ku shkon? Si vjen përpara me pantollona të shkurta? Dhe nuk kisha mundësi të lutesha sikur isha. Dhe vajta, vesha pantollona gjata, pastaj shkova dhe ula në gjunjë dhe luta përpara Zotit. Kështu edhe Pietri u vesh, që të shkoje përpara Zotit. Sepse kush ka Zotin brenda vishet, kush nuk ka Zot brenda ti, atëherë zhvishet. Për arsye se nxjerr atë që ka brenda ti. Tani ka vazhduar të nxehet edhe koha tani dhe i shikon njerëzit që vazhdojnë të dalin, sidomos të rejat që nxjerrin çojn fundet lart, ulin këto rrobat nga lart, ulin poshtë. Pra është njeriu i zhveshur për brenda për të treguar lakuritësinë e tij për jashtë. Lavdia me të Zotit që na vesh për brenda në mënyrë që të jemi të veshur edhe nga jashtë. Sepse i Krishteri është i ndershëm, është i veshur dhe jo i zhveshur. Nuk e tregojmë lakuritësinë tonë, vëllezër dhe motra, sikur dhia që është me bisht përpjet dhe tregon lakuritësinë e saj, por jemi dele që shkojmë me shetrim dhe me pastërti dhe përpara Perëndisë. Dhe shkojmë Pietri përpara Zotit, përpara pra Krishtit atje dhe pa që kishte edhe zjarr, kishte edhe peshqinte dhe e mrekullueshme është që thot Zoti kur erdhën edhe të tjerët pastaj që dolën me varg për jashtë, nxorën rrjetën me peshq dhe ju tha Zoti sillni edhe nga peshqit tuaj. Është e mrekullueshme kjo. Si është e mundur që Zoti kërkon peshq për këtyre, derisa ai përpara kishte peshq, kishte vend përpara se dilte rrjeta jashtë. Për para peshqve që sollën dishepujt, kishte Krishti. Ishte domosdoshme të merrte nga peshqit tyre, nuk kishte mundësi Krishti, aty ku kishte 5 peshq, po them një numër, se nuk na thot fjalë Zotit, se sa peshq po piqte ai, ishte e pa mundër që të kishte 15 Krishti, nga 5 që po piqte të kishte 15, ishte e vështirë për Zotin. Aty ku mori ato 5, mund të merrte edhe 50 tjere për Krishtin. Çfarë ishte e pa mundshme? Dhe sa ju dha urdhër 153 peshqve të mdhej dhe futën në rrjet. E kuptoni se pushtetin e Zotit dhe e kuptoni vëllezër dhe motra dhe shpesh herë një jetë themi o Zot më jep një gjë, më jep një tjetër, nuk është e vështirë për Perëndin të na japë. Qoftë pasuri, qoftë shtëpi, qoftë gjitha gjërat e kësaj jete të na japë për një herë është na japë. Nuk është e vështirë për Perëndin, por nuk është për bekim për ne vëllezër dhe motra. Na jep aq sa mundemi të mbajmë. Dhe ju thotë të dishepujve, silni edhe nga tuajt. Pra, donë Zotit që të marrin pjesë edhe ne në veprën e Perëndisë. Ka nevojë Zotit, sepse veprën e ti me ne do të bëjë. Me ty, motër, me ty, vla, me ne të gjithë do të bëjë veprën e ti. Na përdor ne në mënyrë që të bëjë vepra Perëndisë. Nuk mundet Zotit të bëjë ndryshe. Perëndia mund dhe ta bëjë veprën e tij me të gjitha mënyrat. Por në veprën e Perëndisë jemi edhe unë dhe ti. Lavdia me të Zotit. Sillni thotë dhe nga peshqit tuaj. Dhe peshqit që sollën dishepujt, që Zoti u dha, sepse ne s'kemi çfarë të japim nga vetja jonë. Nga vetja jonë është që peshkuam gjithë natën dhe skapem asgjë. Por nga që Zoti na e dha, thotë Zoti sillni ato që ju kanë dhënë. I donë Zoti ato që na ka dhënë.
Ka dhe në Zoti fjallin e përëndis, ka hapër menjen që ta kuptosh. Thot Zoti jepet dhe ti tek tjetri pra. Ka dhe në Zoti një makin, bejen në bekime dhe për të tjere vet, makinin që ke. Ka dhe në Zoti shpi, thire një vla apo një motër në shpin tënde. Dhe të gjitha sa na ka dhe në Zoti vlezër dhe motra, do në Zoti që ti përdorim për lavdin e ti. Si në i thot dhe nga peshqit tuaj. Dhe beri peshqit me peshqit që po piqte të ti të bashk dhe ushqit di shepit e vetë, lavdi e me të Zotit. Falenderojmë për endim, është e mrekullueshme dhe pra Zotit. Dhe thot, në momentin që po hanin dhe po ushqeshin, e janë të hanin mëngjes, por asnjë nga dishepujt nuk guxon të ta pyeste kush je, duke ditur se ishte Zoti. Atëherë Jezusi mori bukë dhe u dha atyre, po kështu edhe peshkun. Mori dhe i ushqej nxënësit e tij. Ju dha bukë, ju dha dhe peshk. Ishin lodhur gjithnatën dhe Zoti e njeh dobësinë tonë. Dhe tani të ushqyer nga Perëndia vjen nga Krishti, vjen dhe ju drejtohet kuj Pietrit. Pietrit që ishte i pari që mori rrugën për të larguar nga jet në të cilën në këtë vend Zoti. Dhe vjen Zoti dhe i ben tre herë të njëjtën pyetje. I thot, Simon Pietrit, Simon nga Jona, a me do ti mua më shumë se këta? Më shumë se kush këta? Më shumë se peshqit që e ke profesion, Pietër, a më donë mua më shumë se peshqit apo jo? Dhe vlezër dhe motra, me të vërtet, a e duam, Zotin, më te për sesa profesionin tonë që kemi? Apo kemi përpara profesionin tonë, punën tonë, si që mund të themi ndryshe, dhe pastaj kemi Zotin? Apo kemi përpara familjen tonë, pastaj kemi Zotin? Apo kemi përpara diçka tjetër, pasurit e tona, pastaj kemi Zotin? I tha të riut pasanik, djalit të ri që ishte, dënë të mbretrinë e Perëndis i riu pasanik. I tha, shkoshitit të gjitha sa ke dhe eja dhe në diqmua. A mundemi të shesim të gjitha? Edhe Pietrit dënë të që të shiste të gjitha, të shiste profesionin që kishte. Nuk dënë Zotin vëlezër dhe mëta që të mos të pënojmë, as që mos të duam familjen tonë. Ordon që mbi gjitha të duam Zotin Perëndin tonë. Urdhër i parë thot fjala e Perëndis është ky: ta duash Zotin Perëndin tënd me gjithë mendjen tënde, me gjithë zemrën tënde, me gjithë shpirtin tënd dhe me gjithë frymën tënde. Kjo është e para që duhet të duam. Pastaj të duam edhe të tjerat. Për arsye vëllezër dhe motra, kjo është zgjuarsi që të duam Zotin mbi gjitha. Se po të duam Zotin, Zoti do të më japë të tjerat. Ndërkohë që ne të tjerat nuk mund t'i kemi nëse nuk na jep Zoti. Nuk mund ta kesh familjen tënde, vëlla dhe motër, nëse s'ta ka vend Zoti. Nëse nuk të mban Zoti familjen tënde, nuk mund të ftiç ta kesh. Ose një pasuri, ose çfarë do të kesh në këtë jetë, nuk mund të ta mbash. Edhe besimin, nëse ke besimin, Zoti ta ka vend. Nëse ke profecinë, Zoti ta ka vend. Nëse ke mundësinë që të flasësh, të predikosh fjalën e Perëndis, Zoti ta ka vend. Nuk kemi asgjë tonën, të gjitha i përkasin ati, prandaj do të duam atë të parin. Pastaj të tjerat, për para se gjitha shërkonin mbretrinë e Perëndis, dhe gjitha të tjerat do t'u jepen, si do t'na jepen? Si shtes, jo si bazë, baza jo në cila është, të duam Zotin Perëndin tonë, kjo është baza, përse gjitha të tjera që do t'na jepë Perëndia, janë shtes për ne. Të gjitha të tjera që na jepë, janë shtes për ne. Nuk duam dhe gjitha të tjerat dhe pastaj si shtes të duam Zotin Perëndi, jo duam Zotin Perëndin ton, pra mbretrinë e Perëndis, dhe gjitha të tjerat do të jepen si shtes të fjallat Zotin. Falenderojmë Perëndin. Dhe e pyeti, i dhe i thot, po Zot ti e di se unë të dua. E din Zoti se të dua. Atëherë i thot, kollët i qengjat e mi. E pyet për të dytën herë. Simon nga Jona, me donë ti mua, me shumë se këto, për të ditën herë. Zotë ti e disëm të dua. Jezus i tha, ki kujdes për delet e mija. Dhe pyeti dhe të tretën herë, vëllezër dhe motra. Ja me ndoni tani, qëfar bëhej brenda Pietrit. A pyet se tre herë për të njëjtën gjë, unë mendoj se u trishtua Pietri.
lavdi emrit të Zotit. Kur e pyeti për të tretën herë, Pietri i kthej këtë përgjigje dhe i tha: Zot ti di çdo gjë, ti e di se unë të dua. Perëndia i din të gjitha vëllezërit e motra. Më kujtohet këtu që them se besoj se u trishtua Pietri, një herë më ndodhi një tentim me pyetje dhe mua Perëndia tre herë për një gjë. Dhe do t'ua them te se si ishte kjo që më pyeti tre herë për të njëjtën gjë dhe me të vërtetë u trishtova kur më pyeti për të njëjtën gjë tre herë thjesht. Nuk e di nëse u ka bava ki t'ju pyes Perëndia tre herë për të njëjtën gjë. Isha një herë e punova gjithë ditën dhe në darkë shkova vonë gjish. Shkova thash po shkoj edhe pse jam i lodhur, po shkoj të paktën se kishte pas predikimit kishte një orë lutje. Ishte ditëhene, akoma dhe sot bëhet kjo. Pas predikimit ka një orë përpara predikimit dhe një orë pas predikimit lutje në kishë. Hënë është dhe të prendesh në kishën që shkojon. Thash dhe të shkoj të paktën të lutem. Por u futa brenda në kishë, mbaroj dhe më thënë mbylli fjallën, dhe më thënë që mbyll fjalla, dhe thash të shkoj të një tullë më atje, edhe nëse më marë gjumis për shpun, shkoj të pushoj pak. U gjynë zovë atje, ke banka që ishte vendi, dhe thash po pushoj. Dhe vazhdova të lutesha. Në atë moment që vazhdova të lutesha, se si më merdi nga brenda me jetë vëllezër dhe motra, një i thash o Zot të dua, por i thash o Zot të dua, nuk e thash sikur mund ta themi çdo ditë o Zot të dua, se shpeshherë i themi Zotit o Zot të dua, por atë natë ishte nga ato thellësitë të thella të brendshme të mia, që i thash o Zot të dua me vërtet. Dhe në momentin që i thash o Zot të dua me gjithat zell që kisha, me gjithat pa e kuptuar vete, ju a them isha shumë i lodhur. Dhe më thënë ishte vepër e Zotit që u bënë mua atë natë. Më thotë, dëgjova si një zë, por e dëgjova nga të përbrendshmit e mia. Duke më thënë, këtu i donë të gjithë, më vita kokën si kur isha i ulur aty, më vita kokën si për bankave dhe pash, nga gjitha antë, dhe i doja të gjithë vëllezërit e motra. Nuk pash asë një vla apo një motë, ishte plot kisha me njërës. Që mos ta doja. Në atë moment, u gëzova. Kër i pash të gjithë dhe nuk kisha diçka me askënd, u gëzova brenda meje, ula kokën prapë dhe thash, o Zot i dua gjithë, dhe ja thash me një gëzim, me një farë gëzimi si me krenari, gëzimi që kisha. Dhe me pyet për herë të dytë. Shif, do në të gjithë, me pyet i për të dytën herë. Po, thash, si ka mësi me pyet dy herë për të njëtën gjenë. Ngrita kokën dhe pashe dhe herë nga gjitha anë, nga mrapa, nga përpara, atë herë në dytë pashë më mirë se sa shikova herë në parë, dhe nuk gjitha një njëri që të më stëndoja. Dhe përsëri u gëzova, atë gëzimin në kanari i brenda meje, dhe u ula dhe thash, o Zot i dua të gjithë. Për më tha të tretën herë, vëllezër dhe motra, më tha, shifë dhe një herë, a i dënë të gjithë to. Kur ngrita kokën të tretën herë, pash një motër, nuk ishte nevoja që shikoja me asmajtas, as djakas. Por shikimin ma drejtoj Zoti drejt e kjo motra që kisha probleme me te. Qëfar probleme është kisha me te? Kisha punu kë shpia asaj dhe jë mbëjt diqka me te, por jo nuk ka rëndësi të shi, pun parash, ku ka lek, ka pislek, si thënë asaj. Dhe mi shte prish zemrë me motër. Zoti nuk dhe që të kemi zemrë të prishur me askend, vëllezër dhe motra. Dhe në momentin që pash, Panajota e kishte emrin, ajo tani s'është me ajo, ka ikë nga kjo jetë, kur e pash motrën, do më thënë, u bëra copash. Kam qa atë natë, sa s'mbaj mend kem qa në herë më tepër, për para Zotit. Isha në vangën, mes t'kisht, isha si të nësaj, por isha vetëm me Zotin. Eshtë gjenë më mrekullueshme, kur je vetëm me Zotin. Dhe aty më dhaz, i thash o Zot, më je fort që ta dua atë motrë. Dhe pasi, pasim bare kisha, shkova kapa motrën, u miqësova me te, lavdia me të Zotit për te. Me pyeti për tre herë për të njëjtën gjë, nëse e a i dua të gjithë apo jo. Vëllezër dhe motra, Zotit do që ti duam të gjithë. Po mësta duam njëri tjetën që e shofim,
thot Jakobi, nëse nuk bëj gabim, jo Gjoni, të kretra dhe Gjoni, të thot, të kretra para dyta, po mos ta duam Zotin, më fali, po mos ta duam njëri tjetrin që e shohim, si mund ta duam Perëndin që nuk e shohim. Dashurin e Perëndis atë dhe ta shohim në jetën tonë nëse duam njëri tjetrin. Urdhër të ri po ju jap fat fjala Zotit. Duani njëri tjetrin, sikur se unë ju kam dashur. Nuk mund ta duam Perëndin nëse themi e duam Perëndin dhe nuk duam një nga vëllezërit tonë. Gënjejmë vëllezërit e motra. Thjesht gënjejmë. Zotit na ruaj dhe të na mëshiroj. Pra me pyeti tre herë për të njëjtën gjë vëllezërit e motra dhe u trishtova përpara Zotit atë natë. Edhe Pietrin tre herë e pyeti. Dhe që në atë moment Pietri ndryshoi. Të bëjmë vëllezërit e motra në jetën tonë në kohën që na ka dhënë Zoti mundësinë ta bëjmë atë që mundemi ta bëjmë. Për veprën e Perëndis. Ta bëjmë sepse do të shohim bekimin e Perëndis në jetën tonë. Dhe jetë bekimin për këtë jetë, sepse kjo jetë me vështirësi do kalojë, si do që të jetë. Por do të shohim jetën e përjetshme. Duam një ditë të gjithë që të presim fjalën nga Zoti që të thotë eja shërbëtor ose shërbëtore i mirë dhe besnik, në pak qëndrove besnik dhe në shumë do të vendos. Hyrë në gëzimin e atit tënd. Këtë duam të dëgjojmë të gjithë. Sepse do të vinë ditë sikur i thot Pietri tonë në paragrafin e fundit që lexuam, tek paragrafi 18. Në të vërtetë po të them, se kur ishe i ri, e ngjeshje vetveten dhe shkoje ku të doje, por kur të jesh plak, do t'i shtrish duart dhe dikush tjetër do të ngjesh e do të të çojë atje ku ti nuk do të doje. Do të vinë ditët në jetën tonë që nuk do të mundemi të bëjmë atë që mundemi ta bëjmë sot. Për veprën e Perëndis, për të mirën në besim që të bëjmë të kënaqur Perëndin me veprat tona. Do vinë ditët që nuk do të mundemi, prandaj sot që mundemi, të gjithë ta bëjmë atë që të mundemi dhe të presim bekimin e Perëndis. Lavdi emrit të Zotit. Ta duam Perëndin dhe të duam dhe njëri tjetrin vëllezër dhe motra. Në emër të Krishtit, amin o Zotit.